ju dhe për musafirt, edhe pse nuk përdi përbëren se kush është në studio, po përshëndetje për të gjithë, pa i përmend emrat. Ka edhe më tutje, edhe vëmendje, edhe mbështetje dhe interes amerikan për Kosovën, edhe u pa edhe në takimet që kishim, dhe mendoj që kjo administratë, sikur se administratat tjera, mund të jetë një mundësi e madhe që Kosova ta shfrytëzoj këtë ndryshim të madh gjeopolitik, këtë shansë dhe me presidentin Trump, nëse kemi një qartësi tonë të mreqme se si të shtyhet antarësimi i Kosovës në NATO, mund bëhet realitet në 3 deri në 4-5 vite të ardhshme. Po thoni antarësimi në NATO mund bëhet realitet? Mendoj që nëse ka një temë evropiane në cilën edhe më tutje ka një interes amerikan, ku Amerika dhe më tutje do të mbetet e angazhuar, është çështja e sigurisë. Okay. Ne jetojmë në një kohë të madhe të pasigurisë, dhe për shkak të paqartësisë të madhe botërore, për shkak të faktit që Ballkani është një lloj shahu gjeopolitik mes perëndimit, Rusisë, Kinës, Serbia bën përpjekje që të bëhet platformë jo vetëm e interesave të saj hegemonike, por edhe vetë ndikimit të Rusë dhe Kines. Amerikanët edhe më tutje e shohin të rëndësishme zgjerimin e NATO-s, antarësimin e shteteve të mbetura në NATO, dhe kjo do ndryshonte natyrisht raportin e Kosovës me Aleancën Veriatlantike, do të fuqizonte raportin e Kosovës me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me vende tjera të perëndimit, por do të mund ta rireshtonte edhe vetë Serbinë, që të shkputet prej lidhjeve të saj historike, tradicionale me Rusinë dhe me Kinën, dhe të jetë një vend i cili mund të jetë më afër Amerikës. Kështu është Washingtoni, po mbi gjitha interesat tona janë që në këtë ndryshim të madh gjeopolitik, në këtë ndryshim të madh tektonik, kur Evropa po bën përpjekje që të zgjerohet drejt Shqipërisë dhe Malit të Zi, mendoj që është kohë ideale që qeveria e Kosovës, që institucionet e Kosovë dhe ne si parti politike opozitare ta kemë vetëm një temë, dhe kjo temë është antarësimi i Kosovës në NATO. Në anën tjetër, është diçka që quhet bordi i paqes, për cilën Kosova nënshkroi që do të jetë pjesë, a është konfirmim që ka një farë sinkroni në politikë të jashtme me Shtetet e Bashkuara, apo është një akt i radhës pasojat ose efektet e cilit duhet prit për me i pa? Për te asaj se si ne mund ta diskutojmë nga njëherë në jetën tonë politike, mendoj që Kosova e sheh Amerikën në botë, dhe Amerika është